Horoskopi ditor, data 25 janar 2024, ju njojme ekskluzivisht me parashikimin e jujeve. Shenje parzodiakale, dashi. Lidhuni me të njëti njëtë njëtësi vale me njerëzit në vënd që të luftoni kundur tyre. Këtë do të thot që duhet të bëni duke përqafuar dhundit tuaja naturore të të qeshurit të shpirtit të mire. Sharmi dhe entuziasmi uaj gjatë gjithjetës tuaj do të jetë njëtës, kështu që qëndroni pozitiv. Demi, përplasjet me siush dhe njerëzve për e thjush mund të ndodhin ditën e sot, me lektesoni këtë tension duke lën anën tuaj të ndjeshme dhe duke patur një dhemë shuri të shkullqyër. Ndjeni të tjerët duke patur lëndimin e tyre në një farë mënyre dhe duhet të flisni me ta. Binyakët Për mes internetit do të vitë të kju sot një ofertë mi joshëse, duke marë parasysh asyshë gjëndje në të cilën dodheni, do të mbindeni lektësish për përfitimet që premton kjo ofertë. Duhet të bëni kujdes dhe të jeni vigilant. Pa unë burko do të vje me shenjën tjetër zodiakale me për asyshikimi një orë për katsish me shenjën e gafores. Vendosni shumë pika në agentën tuaj ditën e sot, me ju keni aftësin t'i i përtypni të gjitha, Do të zbuloni si njerëzit e tjerë po bashkëpunojnë bukur me planet tuaja. Ju jeni të rresuar nga një mbështetje e jashtëzakonshme, kështu që çëndroni të gatshëm në lidhje me marrëdhënjet tuaja personale, por dhe ndër personale në aspektin romantik, sot do diet një ditë shumë erotike për ju dhe partnerin tuaj. Luani Ju mund të jeni të irituar nga mungesa e energjisë e kombinuar me konfuzionin mendor, por mos u shqetësoni. Në vend të kësaj, përshafoni dhuntit që vin dhe duke bërë një pushim të caktuar. Lëreni mendjen tuaj të, të, të qetësohet dhe dëgjoni disa instinkte të cilat janë të vlefshme për rritjen tuaj profesionale por dhe personale. Virgjëresha, Sot do të zbuloni se shpërshëndrojni shumë lehtë, duket se puna e të gjithë shumë e rëndësishme dhe ndoshta dhe më rëndësishme se jotja. Tha shë the me të redhë vëndi tuaj të punës do të jenë të egra, që me këm në tokë. Vjoj me parashikimin astral për shenjën tjetër, peshoria. Ju ndjeni se jeni të destinuar për një qëllim më të lartë, mos e shpërfil këtë zëbrën dhe jushë, u shjeni këtë ide dhe kultivoni në mënyrë aktive këto qëllimet e rëndësishme në vend që të lini të humbasni në jetën e përditshme. E rëndësishme është të ruash pozitivitetin. Dhe ditën e sotme kam për ty shoqëruar disa dallë, të cilat do të jenë aspektin profesional, por nuk kanë shumë rëndësi për ju sepse keni prioritete të tjera. Akrepi, hidhuni në bordin e mundësive të reja që vijnë papritur. Jeni në një linjë të përkryer të energjisë kozmike të ditës, Besoni në veten tuaj dhe aftës të tuaja të për të mrekullueshme dhe kreative por dhe krijuese. Lëreni veten të shkëlqej në shpërblimet të cilat do të vinë. Shpërblime në saj të vullnetit tuaj dhe të dashurit për të patur një botë profesionale më të zhvilluar. Shigjetari, nëse diku shu jep një projekt kreativ për të atrejtuar ditën e sotme, mos qeshtë në fëtyrën e tjo se të saj, duke deklaruar se nuk e në gjëndi që ta përbaloni ditë të tjelë. Ju keni shumë më tepër kale, talent i cili mund të jetë në aspektin kreativ, krijues, por edhe në botën artistike, më shumë nga sa ju e kuptoni. E thënë kjo në fakt, duhet të përvishni mëngët dhe të vjeni punës. Pa u mburkovë jo me Briciapin, puna me grupe njerëzish me të njëjtin mendim do të sjellë sukses të madh ditën e sotme. Por, një përpjekje bashkëpunuese ka për të dhënë rezultate fantastike ndaj mos keni frikë të bashkoni duart në njerëzit të rreth do të keni mundësinë që të jeni të shumë suportues ndaj tyre, altruist por dhe mbështetës në shumë fusha të cilat ata kanë nevojë. Ujori, momenti juaj sepse në fakt kjo do të jetë një kohë mirë për të lënë emocionet të u dhe heqen. Instinktet tuaja janë të forta ndaj dëgjojini ato. Pa vendosmëria do je të jetë armiku juaj më i madh, por mund të kapërcehet me ndihmën e aleatit tuaj më të fortë, që është intuita. Shenja e 12 zodiakale në këtë rjet koordinativ ujor peshit. Keni i projekte të rëndësishme me të cilat punoni për disa kohësh. Shumicën e kohës këto projekte vendosën në plan të dytë, tani është koha e dur për t'i shvendosur këto projekte për para dhe në shëndër, që do të thot, du jenë në fokusin dhe prioritetet tuaja pas t'i bota profesionale, luan një rëllë shumë të rëndësishme në shenjën tuaj zodiakale. Falimin dhe e rëqë në ndoqë, do përsëri ditën e nese me për me parashikimi zotja